Një ditë pasi qeveria dorëzoi në parlament draftin paralel për dekriminalizimin, maçoranca dhe opozita u përfshin në debate të forta në kuvend. Zirni dhe tjerë nga burgu për dhunusit tjerë nga burgu sillni këtu në parlament. Demokratët akuzuan qeverinë për prishje të konsensusit. Në qoftë se ju ecni dhe eci duke varros konsensusin, tini të bindur se ne varrosim demokracinë në këtë vend. Tini të bindur se ne varrosim stabilitetin dhe të ardhmen në stabilitet të këtij vendi. Eksponentë të maxhorancës thanë se demokratët prezantuan një nismë të njëanshme dhe se deputetët në Komisionin e Dekriminalizimit mund të diskutojnë mbi dy draftet e qeverisë dhe opozitës. E keni variantin tuaj, keni dhe variantin tonë. Merreni, përputhini si doni, ne jemi gati ta votojmë. Vetëm me kushtin që thash. Vetëm me kushtin që thash. Shpiki e shqupi, jo. Vetëm shpiki e shqupi, jo. Ato jo. Kryetari i grupit parlamentar, Edi Paloka, është i bindur se maxhoranca ka vetëm një arsye kur refuzon draftin e saj. Po, ka një pikë aty që i dhem shumë fakt. Edhe që e etiketoj tash. Është ajo pika e vogël e testit drogës. Ajo i dhem. E di si flisni, sikur pini gjithë ditën kanabis. U desh vetëm kjo shkëndijë që të ndizet një debat i zakonshëm për kuvendin. Partia mendon për ty dhe ti ha buk duke i shërbyer partisë dhe duke thënë të gjitha llojet e broçkullave që partia ka turp ti thot vet. Edhe vën ty. Të ka rënë dhe një barë madhe se të kanë dhënë dhe për sheshin kryesor se edhe në emër të grupit. Kështu që ha për shesh. Halal se vërtet punën që të ka caktuar partia ti e qanë. Ke qeni dështum gjithë jetën dhe kjo të dhemë sot e kësaj dite. Sa arrite u bëre kryeministër për të hapë ekspozita, jo për drejtu qeverin. Nuk të përmënd emri. Ka të drejtë. Emri nuk e përmënda, po përdej sa thuet termi shpivës profesionist, a i e di vetë, qohet në këmë, bën replikë. Të takon, vazhdo dhe ti, se do hash dhe ti bukë për sot, apo jo? Lutem profesor se ti nuk hynë të kata që flasin kotë, ti flet plotë, lutem. Këtë drejt, dy kemi ty dhe kastriotin.